Që kur nisi konflikti mes grupit palestinez Hamas dhe forcave izraelite me shtat tetor her pas here, në konflikt është përfshirë edhe grupi Hezbollah përgjatë kufirit verior Izrael-Liban. Hamasi dhe Hezbollahu janë të bashkuara për të refuzuar të drejtën e Izraelit për të ekzistuar dhe të dyja konsiderohen si grupe terroriste nga shtetet e bashkuara, Izraeli dhe vende të tjera. Të dyja grupe të militante islamike, megjithse Hamasi i përket degës sunite dhe Hezbollah degës shite. Hamasi kontrollon teritorin palestinez të Gazës, i vendosur në kufirin jug perëndimor të Izraelit, ndërsa Hezbollah është i vendosur në Liban, në kufirin verior të Izraelit. Irani ka qenë prej kohësh i njohur për ofrimin e mbështetjes, trajnimin dhe armëve për të dyja grupet armatosura, të cilat konsiderohen të jenë më të mëdha në një rrjet të grupeve përfaqësuesve të Teheranit në kufin të Izraelit. Hezbollah, që do të thotë Partia e Zotit ose Partia Allahut, është një parti politike muslimane shite dhe grup militant i mbështetur nga Irani me bazë në Liban. Grupi u themelua në 1910-ën në mes të luftës civile libaneze 15 vjeçare dhe është udhëhequr nga sekretari i përgjithshëm i saj Hasan Nasrallah, që nga viti 92 sot partia kontrollon shumë nga zonat me shumicë shite të Libanit, duke përfshirë pjesën e kryeqytetit të Beirutit. Hezbollah është shpallur organizatë terroriste nga shumë vende, duke përfshirë Shtetet e Bashkuara dhe Izraelin. Grupi është përplasur për dekada me Izraelin, i cili konsiderohet si armiku kryesor i tij, duke e filluar nga pushtimi i Libanit jugor nga Izraeli në 78-ën, sipas Këshillit për Marrëdhënie me Jashtë, një institut i pavarur me qendër në New York. Edhe pasi Izraeli utëroi zyrtarisht nga Libani jugor në 2000-shin, vendi vazhdon të ketë përplasje me Hezbollahun, duke përfshirë një luftë një mujore në 2006-ën. Hezbollah është fajsuar për sulme të shumta terroriste ndaj objektivave hebreje dhe izraelite jashtë vendit. Shtrirja e tij nuk është e kufizuar në Liban me prova të operacioneve të Hezbollah në Afrikë, Amerikë dhe Azi, sipas Këshillit për Marrëdhëniet me Jashtë. Grupi ka qenë gjithashtu përfshirë në luftën civile siriane, duke u bashkuar Iranit dhe Rusisë me mbështetje e qeverisë sirisë.